5 april, dikom paradite i en hi grupet paramilitare me maska e pa maska, edhe kit rrug, kushojin kit rrug, tu e kam fut mrena. Edhe e kam maltretu më njërë më ndryshme, ka pas edhe dhonime, si pas dërshmitarve. Është një shtëpi e dëmtuar gjatë luftës, por jo vetëm kjo u dëmtua. Dhe si që personat që shihën në këtë fotografi janë vetëm disa nga ta që u vranë e u dhunuan brenda saj. Është kjo shtëpi në lagjën e boshnjakëve në veri të Mitrovicës, në të cilën gjatë luftës së fundit në Kosovë, iku vetëm antarët e asaj familje, por edhe banorët përreth u futën dhe u maltretuan. E historinë e saj e na e tregon Fefsi Beqiri, iniciatori që kjo shtëpi të shndrohet në muze. Ju keni arë në lagje Lëmbardh, të ashtu qujto lagje e bashnjakve. Këto kje lagje dhe kë pjesë e veri, të ka një histori shumë veçant, nivel kamtar. Këto, deri sa ka hikëfori francez, këto kena qenë të banu, dhe 99-ën, i kena konë 80% shqiptar. Por, me politiken fashistet sërbis, në 2000-ën, me 3-4, qështë e din këjtë opinionin ndërkomtarë dhe vendorë, u përzënën shqiptartë pe i shpia dhe pe i banesa tyne, edhe patëm vrasi edhe masakra, edhe sada ditë, ata nuk kanë mujtë më këthyne për banesat veta, në për shpijat veta. Fefsi Beqiri nga të regon historinë rënqedhëse të shtëpisë në këtë lagje, për të cilën është duke punuar vazhdimisht që të bëhet muze. Si pas gjithë dëshmitarve, këtu kanë qenë familjarët aktual, i kanë pasë dhe familjarët tjerë të familjes, vllaznin, mes, qysh po të regoj, por qitë rrugë, me 15 prill, dikum paradite, jenë hi grupet paramilitare me maska e pa maska, edhe kitë rrugë, kushojin kitë rrugë, tu e kam fut mrena. I kanë futë këtë. Dhe më tonë edhe banorët e tjerë që kanë qenë, i kanë futë këtë shumë. Pa. I kanë futë aty, i kanë futë gjithu, i kanë pështetë të gjithë për muri, që shtojnë dëshmitarë që janë okullarë, e ndë e në gjallë, edhe i kanë maltretu më njërë më ndryshme, ka pas edhe dhonime, si pas dëshmitarëve, ka pas plaskite, ju kanë marë me ori, me pare, me krejtë që ka pas gjësende, ata që kanë deshme i nalë, që ata i kanë nalë, edhe i kanë përshkatu. A ditë pra fërsisht sa persona, sa banorë kanë qenë këtë shpi? Në këtë shpi banorë të... Që ashtu që i kanë mbledhë? Për 100 vetë i kanë futë të mrena. E, a ka dalë një i gjallë? Po, kanë dalë, pa ata i ndalë të rretet në gjëmëtume, i ndalë e në shku për Shqipni. Po këta që i kanë nalë, ta e në përshkatu, që është të regova merët. Kjo është... Jo veç me këta, po krejtë Kosovën kena masakra, mjeresht, edhe sot, mos mja ditë vlerën, soj lirije, të ashtu qujtur, kjo është absurdë.